Tre dit para për fundimi të afatit për emrimin e kandidatëve ndë nuk djetë se kush dhe të marrë pjesë në grupin e punës së Ministrisë Drejtsis, që do të artojnë ndryshimet kushtetuese. Ministria a thotë se emrat e antarve do të bënd të ditur të martën dërsa mbledhje partë të të mbahet në mesin e këti muaj. Ministri e drejtësisë merë propozime nga partit parlamentare për antarë të grupit të punën si do të përgadis në ryshimet kushtetuese. Ekspert vuj andërguar dhe ftesa zyrtare, disa prejtyre të shmë kanë konfirmuar pjesmarin e tyre, thonë nga Ministri e drejtsis. Tëftuar janë të gjitha partit parlamentare, ekspert si dhe përfejtsuës nga Ministri e punëve të jashtme, sekretariati për evropiane të zyrës e presidentit të shtetit. Nga LSDM-ja njoftuan se deri të hënën do të respektoja afati dhe do të caktojnë përfaqësuesin e tyre në grupin punues. Për momentin nga VMRO-dpm nea bënë të ditur se nuk ka ndryshim në qendrimin e partisë. Ata insistojnë që në një takim liderësh, apo në duel të diskutojnë propozimin e tyre për ndryshimin e kushtetutës si pas modelit kroat. E më pas të formohet, grupi punu e si pjese procesit të ndryshimeve kushtetuese. Nga partit më të vogla në kuvend të lidhja demokratike e Pavle Trajenovit, vendimin do të amërë të hënën, por me shumë gjasa nuk do të emrojmë përfajtësuesin e tyre. Partia Socialiste cila është partnerë e koalicionit të vëmëro dhe pëmënes, gjithashtu refuzoj të marrë piesë, ndërko alantësë për shqiptarët, konfirmoj se si do të emroj përfajtësuesin e tyre, por ende nuk e bëjnë të ditur emrin. Alternativa është ende duke ndortuar një qëndrim dhe du ta njëftoj nesër në një konferencë për shtyp. Nga në titër, të besa bënd të ditur së është në pritje të kërkesës me shkrim nga Ministri e Drejtësis për emrimin e një antari dhe më pas do ta të emrojeta. Zëvëndës kërë e Ministri për Qështje Evropiane, Bojan Maricic, kërkoj që debati për ndryshimet kushtetuese të mos bëhet në televizion për vendi shkëmbimit të ideve të jetë grupi si Ministrisë pun